Sot është data 10 janarë, jemi 2 ditë pas njarjeve, njarje së 8 janarit. Për të rikëthyrë pak pas në kohë, zotit topi, thjesht një rrëfim që personal, si unë djetë e kësa pat demokrat, ish kolegë tuajnë, ish kolegë, pra që kanë që në konë ku ju keni qënë pjesë e partijës demokratike, sigurisht edhe politikanë të rinjë, teksa për me njëri tjetëri. Në selin e partiz demokratike, jo në ato ku ju keni qënë, pasi në, është ndruar selia. Por, si shte ndjesia juaj, teksa pata ato skena? Kam bedu pa fjalë që është vërtet edhe kur jam pëtur, rrëth kësaj teme kam preferuar të evitoj, sepse është një dhimbje që ka të bëjë jo thjesht me nostalgjinë, unë i takoj ati brezi politikanë që janë futur në jetën në politike shumë herët, ndërsa me funksionat plota pasa qysh nga vitin 96, dhe kam kaluar situatat të për të vështira bronda se për tjede. Pa. Situatat që lidhe me vitin 96, 97, unë kam qenë minister në të kohë, Pasaj si një eksponent i lartë i Partisë demokratike dhe në fillim vitet 2000, ku situata politike dhe sigurisë në Shqipëri ka qenë në jashtë zekon ishet dobët. Kemi parësysh që në ato vite përveç ekzekutimit të liderit djetorit, ki ishte edhe në gjarit të tjera shumë të forta politike. Dhe une kam prekur situatën pa tjetër në gjithë teritorin e Shqipërisë. Me gjitha dhe, Sa do e vështiri situatën? Sa do probleme kishin në mardhënit midis opozitës dhe mazhorancës? Në kulmin e pasiguris, një njarje më të dhimshme dhe një njarje më të turpëruse, se sa historia datës 8 janar janartë vizit shkuar, unë nuk kam parë. Pra, një njarje merë karakter dhe analizohet nga qëlimi. Në rrasë se i e brëndë një qëlimi normal, pas ta i dhe interpretimi është normalë në rrasë se a qëllim justifikon, mjeti justifikon qëllimin për të marë se linë, pasaj dalim në, në parimet tjera që nuk i takojnë demokracisë. Kështë duhet të trupërojët për ato skena? Unë kohen. mendoj që trupërimi duhet të shkoj në mënyrë homogene, uniforme për të gjithë. Për atë që ishin një ashtë dhe për atë që ishin bronda, sepse, si kurse thashë, gjërat nuk vinë në një ditë. Mund të ndodhin në një momentë, Pra në gjari dërën dhe ndodhë dhe, dhe brënda një minuti. Por historia është që ka ardhë duke akumuluar dhe si një njëri që ka folur gjithmonë, ose është inspiruar për të tjenë atë parti për shkak të frymës demokracisë, unë me ndoj që ka qenë mungesa e demokracisë, humbje demokracisë sapë më sapi, se të thashë nuk erdi një ditë, deri sa pasaj erdi në shfaqet tila të cilat të por këthe ndryshe në një lojë interesi të një grupit të vogël njerëzish duke të rathuar interesat të mëdhat të demokratëve.